E, natyrisht, gjithmonë kam patur kënaqësinë ta shpreh, ta rishpreh, ta rithem shumë herë. Portokallia absolutisht që i kënaq të gjithë telespektatorët, por ka një kënaqësi të veçantë për ata që vinë në mënyrë drejt për drejt, pra në spektaklin e gjallë në sallën e Portokallisë. Kush vjen si spektator në sallën e Portokallisë, vjen në targetohet, vjen në një fest. Dhe më lejoni që të shpreh kënaqësinë që pikërisht për një fest të tillë kanë zgjedhur fundjavën në Portokalli 60 të rinjë të reja nga Rauveci i Kosovës. I përshëndes. Dhe, pa humbur kohë, edhe për ju, njëkohësisht kam kënaqësin që të ftoj në skenë të dërguarin e këforit nga Kosova, Rashid El Carrington. You know me? Ha? They know me? Urdhëro? Ha, tëm. They know me, you see, grano? E mirë bro, ma tjetë. Qa thot, pa lemi më bërë ma ti, qa thot aji? Po thot, apo më gjeni mu? Apo më gjeni, i gjetur i e këtu në skenë është? O, apo më njefni. A, njefni u këtë? O, sa mirë. You know? O, të shëndetje, që kemi nga Kosova, Rashid? Si, a, gjoj, gru, Kosova, që ngro? Kosovars are very, very happy, they are very successful. Thanks to me, of course. Qarë thot? E thot, Kosovart janë shumë të lumëtur. Jo, Maria, u lezojt lumëtoria, diskutojt fare. Po, në sajnë tuaj, besojë, fori, pa tjetër, kanë kontributin lumëturin e Kosovarve. E, si, a, gjoj, gru... Po, of course! Of course, mor, of course, ashtu është. Of course. Po, në një gjithë, për shumë, kush është një pjesë e investimit real të këforit njetën e Kosovarve? E, si, a, gjoj, ke kri, qo, gru, Kosovë, qo, kej forum? Yes, and we work very hardly, you know. We bring here some messages from KFOR, for Kosovars. E, thot, ne punojmë shumë Kosovë, ma dje vetë këfëri ka sjellë këtu disa porosi dhe disa mesazhe për Kosovarët. O, ti shikojmë, ti ndjekim. Nuk janë vetë për Kosovarët, janë mesazhe për Shqiptarët. You see this? E, thot, a e shikojnë këto? Jo, nuk e shikoj. You cannot see this? Po e shikojnë, qa ti themu në shkreti? E shikojnë. Po, qëfar është kjo fotografia? It's one Serb, one Albanian. If they hug each other, winter gone, sunshine begin. E thot në gjene këtë foto, e këtu është një shqiptar dhe një serb. Thot në gjofë se këta dy do të përqafuen, atër dimri do ike dhe do vije vera. Qfarë thua më buri dhe otë? Dhe këta kanë kënajsin, do më thonë se, ja, këj Kosovari i ka futur dorën bra pak ti serbit, dhe këj nga kënajsia ka apur gojën. Kosovo? Si, ja, qukur, Kosovo, e në qukur gërë. Edhe op, ka shkri bora. Yes, of course, they are very happy. Of course, më përqenë shumë këmë mesaj. E kënë mesajin tjetër që është i këtina. Po? Ha? You see this? Thë të është i kënë këto? This or this. It's my idea. Êshtë ideja këti. A, një qëndë i masë. Qëfar është shpikon këtë? E si, ja. Wow, wow. And meow. A qokro. Very simple. If they can live together, why not can live together Serbs and Albanians? E, thëtë është shumë e thjeshtët, në gjëfë se një mozë dhe një qenë jetojtë se bashku, pëse jo një shqiptar dhe një serb. Ky është mesajji, e? Po. Më thënë eve, shqiptarët jemi o qeni o macja, e? Që i gjallë, hau, hau, unë mjau. You know, of course, everything is amazing. Kurse, këfori besoj se është majmuni, apo jo? Si, ja. You are talking to me, you say to me? You say to me, oh, Masharaf, Masharaf, ja Masharafi. Në regullë, kjo ishte pra, pranon kjo kjo tjetë majmun. E si, not to me, no, I'm very, very clever. No, edhe ne o Rashid. Kush është aji njeri të pranon tjetë qena po mace? Si, a, ju, mjau. Kështu që i tuaj atyre të këforit më tha grolaka, ja keni futur pordës me këta. Si, a, ju, go, kejfon. Pashdoj, pjetër. They are ignorants, go to another. Ignorants. Po kjo qëfar është? E, si, a, qukur, kukur, qukur. It's very simple. Small group, fast group, you know? A, ne shqiptarë për ski. Oh! It's very small group. Po, më përqetë. Po? E, thot, do me thonë për këto, thot, një grup i vogël, thot, shpeci e madhe. Për këto? Po. Po pse mos jetë për shumë grup i madhe, shpeci e vogël? E, si, kjo, huqu, e një gra. Oh, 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 oh!
You can work with us, you are very clever. Thot ti mund të punosh me neve, je shumë i zgjuar. Oh, kam bër prova unë, po. Po. Mirë shumë. Po tjetër çfarë kemi tjetër? Eçi aq ugro. We are preparing one very very good message. It's my idea, of course. Është këtu? No, it's not here, it's in my mind. E thot që është duke përgatitur edhe një ide të re. Ah, pa ta dëgjojmë? Po. Eçi aq ugro. You know, it's one bad. In the bed, it's one man and woman making sex. Është një krevat? E thot është një krevat, aty është një burr dhe një grua duke bërë dashuri. Ai e tha seks, ti pse the dashuri? Apo kështu i thon, ë? Mirë, shumë bukur, po. In the middle of the bed, it's me sitting there with one arm and I say, with KFOR, sex is safety in Kosovo. Po më mos e ja ju dini anglisht e kuptuat. Unë nuk di. Çfarë thotë? E thot, ndërsa un jam në mes të krevatit me një armë në dorë dhe thom, me KFOR-in seksi është i sigurt në Kosovë. A krye vepër. Por a mundet të shtosh diçka në idenë tënde? E si aq u gruin jo kraçi. Of course he's clever, he can. Yes. Janë ata dy kosovarët duke bërë dashuri? E si aq u gruin që çka? Jeti me automatik? Yes, of course. E ke problem ti apësh dhe hop. O, hop, të kesh dhe zërin. E, si, ja, që kru... O, o... You are stupid now. A, stupid jam vetë, ja dikit dhe. Yes, because that is not film, it's the picture. E, thot, kjo nuk është film, kjo është fotografi. A, po, në thashtë, do ishte kështu. Gjithsesi, a pranoni zotri ju të këforit, se kam të gjuar që pranoni dhe ide. Të ofroj një ide për një reklam të jashtë zakonshme. E, si, ja, që ko kej forin që u kjo është ngro. Of course, from him, yes. Yes, you are clever like me. Atere, të lutë, mundesh këtu? E, si, ja, që u kjo është ngro. Of course. Ja, ri dresi u shtarak, pak më kështu. E, si, ja, që a kru. A, ty, ri, a. I thoj të tundin që i kokën kështu. E, si, ja, hu, hu, hu. O, energji, shpejtësi, siguri dhe forcë. Provoni sujuk gjakove. Thank you, s'kupton kjo. Yes. Para tumba, tumba, ramba. Pusharam. Thank you, faleminderit.